Mazhoranca dhe opozita rinisin negociatat për reformën zgjedhore, zbatimi i teknologjisë, çështja që po mban peng konsensusin mes palëve. Librazhdi bëhet vatra e re e koronavirusit në Shqipëri, ndërsa testimet zbulojnë 23 raste të reja. Numri të shtruave në spital shkon në 26. Hotelet në Bregdet do hapin plazhet e tyre duke filluar nga dita e hënë, por ministri Klosi u kërkon të zbatojnë protokollet shëndetësore. Lideri i LDK Sisa Mustafa e quan një sakrificë krijimin e qeverisë së re. Drejtimi i Kosovës në kohën e pandemisë sipas tij nuk do të jetë as pak i lehtë. Zgjerohen protestat e dhunshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mira njerëz përplasen në forcat e policisë, shënohen edhe viktima të reja. Mirëmbrëma, do jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Prej afro 2 orësh, mazhoranca dhe opozita janë ulur sërish në tryezën e bisedimeve në një përpjekje të re për të gjetur kompromisin për reformën zgjedhore. Deri më tani palët të ndajnë qëndrime të ndryshme për zbatimin e teknologjisë, duke bllokuar kështu negociatat. Megjithatë, mbledhja e sotme e Këshillit Politik jep ende një shpresë për arritjen e marrëveshjes brenda afatit të vendosur të 31 majit, pra deri nesër. Arritja e një konsensusi për reformën zgjedhore po numëron orët e saj të fundit, kur afati për të cilën janë angazhuar mazhoranca dhe opozita brenda dhe jashtë parlamentit është 31 maj. Këshilli Politik është mbledhur sërish, që prej orës 17 negociatorët janë ulur në tryezë dhe po diskutojnë mbi çështjet që po i mbajnë peng arritjen e një konsensusi. Opozita jashtë parlamentit kërkon që identifikimi biometrik i zgjedhësve të zbatohet në të gjithë vendin, ndërsa për votimin dhe numërimin elektronik të aplikohet një projekt pilot. Për këtë çështje mazhoranca këmbën ngul se identifikimi biometrik mund të zbatohet vetëm pjesërisht. Një tjetër pikë e rëndësishme e cila nuk po gjen dakordësinë e palëve politike është përbërja e komisionerëve. Socialistët synojnë që ato të jenë të depolitizuara, ndërsa demokratët dhe aleatët e tyre këmbën ngulin që të jenë të pjesshme. Pak orë para mbledhjes së Këshillit Politik në një reagim në rrjetet sociale, kryedemokrati Lulzim Basha shkroi se opozita e bashkuar është e vendosur në angazhimin e saj për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar janë të vendosur për kontributin tonë për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ato janë në interesin më të mirë të Shqipërisë. Kushdo që minon garancitë për standardet zgjedhore, nuk do zgjedhje demokratike dhe as integrimin evropian të Shqipërisë. Më jashpër në reagimin e tij, nënkryetari i LSI-s Petrit Vasili akuzoi Edi Ramën se po pengon qëllimisht integrimin e Shqipërisë. Refuzimi nga rilindja i propozimit të opozitës së bashkuar, i cili garanton votën e lirë, eviton mbushjen e kutive të votimit, si dhe barazitë plotë të dyja palëve në administrimin zgjedhor, është fundi i reformës. Pas zgjedhjeve të lira e të ndershme, nuk ka hapje të negociatave. Ka vetëm një përgjegjës për bllokimin e hapjes së negociatave, dhe ky është Edi Rama. Në deklaratat e tyre, ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian këmbën ngulin në mbylljen e reformës zgjedhore brenda afatit 31 majit. Do lidhemi tani me gazetaren ton Olta Blaceri, e cila po ndjek mbledhjen e Këshillit Politik të reformës së zgjedhore. Përshëndetje, Olta. Përshëndetje. Ndonë se është ende herët për të patur rezultate konkrete, në fakt duhet të pyes se si po ecin negociatat e sotme mes palëve. Kemi ndonjë të dhënë deri më tani? Por në fakt edhe pas 2 orë mbledhjesh, negociatorët e mazhorancës dhe të opozitës ende nuk kanë gjetur konsensus për asnjë prej pikave. Duhet thënë që të gjitha çështjet e mbetura pezull të reformës zgjedhore janë hedhur në tryezën e diskutimit. Por ajo që bllokon marrëveshjen për çdo aspekt tjetër të zhvillimit të zgjedhjeve në Shqipëri është pikërisht teknologjia. Për shkak se Partia Demokratike kërkon identifikimi biometrik të zgjedhësve që të shtrihet në të gjithë Shqipërinë, një marrëveshje që në parim Partia Socialiste e kishte pranuar deri 2 ditë më parë, por u tërhoq duke thënë se mund të aplikohet vetëm me projekt pilot. Kjo bllokon më pas edhe depolitizimin e komisioneve zgjedhore, pasi PD-ja do të pranonte një depolitizim të pjesshëm vetëm në rast se në qendrat e votimit do të kishim teknologji, e si pasojë komisionerët politik në logjikën dhe në arsyetimin e Partisë Demokratike janë më pak të rëndësishëm. Por depolitizimi në fakt është një çështje që do t'i mbërthejë palët për shumë gjatë, pasi kërkesa e mazhorancës për një depolitizim të plotë të gjitha komisioneve zgjedhore
zgjedhore. Sipas saj, në përputhje me rekomandimet e OSBE-dirit, është e papranueshme për Partinë Demokratike dhe për opozitën, e cila në rastin më të mirë mund të pranojë një depolitizim të pjesshëm. Përpara se të shkojmë tek depolitizimi i pjesshëm, ndalemi pak te çështja e teknologjisë, Olta. Ku i bazon pretendimet e saj opozita se zbatimi i teknologjisë mund të mos sjellë probleme në zgjedhje si kundër pretendon PS-ja? Për të shpjeguar diçka më herët se sa dita e sotme ndoshta, prej vitesh Partia Demokratike kërkon që teknologjia të aplikohet në zgjedhje. Ka pasur një kërkesë maksimaliste të Partisë Demokratike për të aplikuar në të gjithë territorin e Shqipërisë identifikimi biometrik, votimi dhe numërimin elektronik. Gjatë negociatave me Partinë Socialiste pas 14 janarit, pas marrëveshjes së 14 janarit, u arrit një pikë kompromisi. Votimi dhe numërimi elektronik do të aplikohet me projekt pilot, meqense risku për dështuar është mimat, por identifikimi do të jetë i plot. Dhe në fakt me identifikimin Partia Demokratike nuk kupton që kështu lufton përdorimin e kartave të identitetit falso, kështu lufton votimin në më shumë se një herë të personave të ndryshëm, gjithashtu lufton sipas Partisë Demokratike edhe votimin në emër të emigrantëve apo të personave që në fakt nuk ndodhen atë ditë në Shqipëri. Për gjitha këto arsye për Partinë Demokratike është e rëndësishme. E kemi dëgjuar zotin Gjiknuri dje, duke thënë se ky lloj pretendimi mund të çojë në shkatrimin e zgjedhjeve, sepse janë vetëm ekspertët dhe ata cilët mund t'japin garanci të plota që kjo lloj teknologjie mund zbatohet vitin që vjen. Në këto kushte, socialistët kanë ndonjë ekspertizë zyrtare, të cilën akoma nuk e kanë bërë publike, apo thjesht ka një frikë a priori se kjo çështje mund të çojë drejt prishjes së zgjedhjeve? Po në fakt, siç ka ndodhur tradicionalisht, për çështjet që ka debat, grupi negociator i reformës zgjedhore është drejtuar Odirit. Dhe Odiri ka dhënë të njëjtin rekomandim që në fakt e ka dhënë edhe dikur kur Partia Socialiste ishte në opozitë dhe kërkonte teknologji. Sipas Odirit, teknologjia duhet implementuar pjesë dhe shkallë për shkak të rrezikut që mbart, për shkak të shumë detajeve, për shkak se qytetarët duhen informuar dhe në mënyrë që të mos rrezikohet dita e votimit dhe zgjedhjet, ajo duhet bëhet pjesë. Për këtë arsye, para 2 ditësh, kur teknologjia në fakt doli në tryezën e bisedimeve si një problem mes palëve, zoti Gjiknuri paraqiti si argument në mbrojtje të tezës së vet pikërisht të raportit të ekspertëve të Odirit dhe sugjerimin e tyre që teknologjia të jetë shkallë, jo vetëm numërimi dhe votimi siç kanë rënë dakord palët, por edhe identifikimi. Megjithatë ka ende kohë deri vitin tjetër, të paktën nëse nuk do kemi zhvillime të tjera befasuese për ta zbatuar një pjesë të teknologjisë. Ndërkohë doja të pyesja pak pse opozita është rikthyer tek gjykata kushtetuese në kohën kur ajo vetë vite më parë ka qenë iniciatorja e kolegjit zgjedhor. Siç thatë edhe ju, ne kemi pasur në fakt zgjidhjen e problemeve zgjedhore në gjykatë kushtetuese deri në vitin 2001. Për shkak të Partisë Demokratike, e cila në atë kohë artikuloi akuzat ashpra ndaj gjykatës kushtetuese me pretendimin se ajo i mori me pa të drejtë mandatet e deputetëve, atëherë doli ideja e kolegjit zgjedhor, një trup gjykuese në gjykatën e apelit, e cila është dedikuar vetëm për çështje zgjedhore. Mirëpo që në muajin e shkurt patëm një ngërt shumë të madh mes majorancës dhe opozitës. Ajo që kërkonte opozita ishte që gjyqtarët që do të përbëjnë në kolegjin zgjedhor të mos jenë gjyqtarë që kanë kaluar vettingun, por të përfshijmë aty dhe ata që nuk e kanë kaluar, dhe për 4 vite që ata kanë mandatin të mos i nënshtrohen vettingut ashtu siç nuk i nënshtrohen masave disiplinore. Kjo ishte e papranueshme para për Partinë Socialiste, por e dyta edhe për faktorin ndërkombëtar. Për të gjetur një rrugdalje, nga kjo situatë, dje Partia Demokratike erdhi me një propozim të ri. I kalojmë gjitha çështjen në gjykatë kushtetuese, gjithë anëtarët aty janë me vetting të kaluar dhe meqense ne në gjykatë kushtetuese aktualisht kemi vetëm 4 anëtarë nga 9 që duhet ketë gjykata, po doja propozon që trupa gjykuese për çështje zgjedhore të jetë me 3 anëtarë, në mënyrë që sido që të jetë situata në gjykatën kushtetuese deri vitin e ardhshëm, të mund të gjykohen çështjet elektorale. Megjithatë për këtë, Partia Socialiste ka kërkuar kohë, pasi ka kërkuar konsultim me ekspertët për ta parë nga ana kushtetuese ligjore nëse kjo mund të realizohet. Edhe një pyetje të fundit, Olta, shkurtimisht lutem, në lidhje me depolitizimin e administratës, kemi parë së fundmi një propozim, si kundër ti e përmende, për të patur një formulë mikse, pra 3 nga anëtarët të jenë partijak dhe 3 jo partijak. Ka ndonjë dakordsi lidhur me këtë formulë?
Kjo është pika më e vështirë, në fakt është e parashikuar që në fillim. Kemi një propozim Partisë Socialiste e cila thot grupet e numërimit, qendrat e votimit, KZZ, të gjitha të jenë të depolitizuara. Kemi një propozim Partisë Demokratike e cila thot, nëse kemi teknologjinë gjithmonë, në qendrën e votimit ketë një person jo politik, i cili të jetë përgjegjës për gjithë procedurat e votimit dhe për gjithë pjesën, gjithë ditën e votimit. Por ama, aty do të ketë 3 antarë të mazhorancës dhe 3 antarë të opozitës, të cilët do të marrin çdo vendimarrje tjetër në momentet që ka probleme apo jo. Opozita ka dhe një propozim tjetër, grupet e numërimit janë nga 2 antarë jo politik, por partitë politike do të kenë 3 vëzhgues mazhoranca, 3 vëzhgues opozita. Përposon deri më tani kjo është e papranueshme sepse në fakt gjithë vendimarrja i ngelet në fund partive politike dhe kemi afërsisht po të njëjtën strukturë siç kemi aktualisht dhe për Partinë Socialiste 1 jo politik apo 2 jo politik nuk mjafton për të bërë depolitizimin e për të zbatuar rekomandimin e OSBE-Odirit. Një çështje e vështirë për të cilën palët duket se do të harxojnë ende edhe shumë kohë për të arritur në një kompromis. Faleminderit Olta Blaceri për informacionet që solle në këtë edicion qendror Lajmesh, drejt për drejti nga mbledhja e Këshillit Politik të Reformës Zgjedhore. Mbetemi tek politika. Lideri i opozitës, Lulzim Basha, ishte sot në Durrës ku takoi banorët e zonës së Ish-Kënetës. Ai u ndal kryesisht tek gjendja e vështirë ekonomike, duke nënvizuar se rreth 120.000 njerëz e kanë humbur vendin e punës gjatë kohës së pandemisë. Me lutjen për të ruajtur distancën nga njëri tjetri para qindra banorëve të Kënetës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha bëri fajtori Edi Ramën për situatën e vështirë ekonomike në të cilën ndodhet vendi. Sipas kryeudemokratit, mbi 120.000 vet kanë humbur vendin e punës vetëm brenda 2 muajve. Përgjigjja është një dhe vetëm një, është hajdutria, është babësia, janë dështimet e Ramës dhe bandës së tij që edhe në kohën e pandemisë nuk u kujtuan t'ju vinë në ndihmë njerëzve. Sepse parat e buxhetit që janë parat e taksave shqiptarëve, Edi Rama i konsideron parat e veta. Në emër të opozitës së bashkuar, Lulzim Basha i premtoi banorëve të Kënetës në Durrës se me ardhin e tij në pushtet do të garantojë mirëqenie ekonomike për familjet shqiptare. 10 miliona euro muaj për muaj vazhdojnë të marrin një grush njerëzish. Ata janë oligarkët, janë ata që marrin çdo tender, janë ata për cilët bën koncesione speciale me ligje speciale nga ashtu quajtur parlament, që në fakt është landfilli i Republikës ku janë grumbulluar plerat e këtij kombi. I shpejt ishte reagimi kryeministrit Edi Rama pas postimit të fotove nga takimi i Lulzim Bashës në Durrës. Kreu i qeverisë akuzoi kryetarin e PD-s se po rrezikon shëndetin dhe jetën e njerëzve për të luajtur një pllak gramafoni. Librazhdi bëhet vatra më e re e koronavirusit në Shqipëri, ndërkohë që orët e fundit në të gjithë vendin u zbuluan 23 raste të reja. Mjekët apeluan për të bërë kujdes, sidomos pas lehtësimit të masave kufizuese. 23 pacientë të rinj i shtohen listës së të infektuarve nga COVID-19 në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë sqaron se harta është zgjeruar edhe në Librazhd. Janë testuar 229 qytetarë si të dyshuar me COVID-19 dhe janë konfirmuar 23 raste pozitive. 16 raste në Tiranë, 2 raste në Matë, 2 në Lushnjë, 1 rast në Durrës, 1 në Krujë dhe 1 rast në Librazh. Janë testuar 21 personel shëndetësor dhe kanë rezultuar pozitiv 2 prej tyre. Nga të shtruarit në spitalin infektiv, 4 janë në terapi intensive, ndërsa 1 në intubim, në gjendje kritike për jetën. Në spitalin infektiv, aktualisht po trajtohen 26 pacient, nga të cilët 4 janë në terapi intensive dhe 1 pacient është i intubuar dhe në gjendje të rëndë. 857 të infektuar me koronavirus e kanë fituar betejën me infeksionin. 232 prej tyre janë persona aktiv me COVID-19. E ndërsa testimet vazhdojnë, autoritetet shëndetësore apelojnë për kujdes maksimal, si në higjienën personale, ashtu edhe në distancimin fizik. Një tjetër skandal përfshin kompanitë në pronësi të kryetarit të dhomës së tregtisë Nikolin Jaka. Makinat e firmës së produkteve të qumshtit të Zepa Natyral janë përdorur për transportin e çarçafëve të ndotur në QSUT. Pas publikimit të pamjeve në rrjetet sociale, zyrtarët e AKU-s thanë se do ta hetojnë këtë rast.
Një tjetër skandal del në skenë për kompanitë e Alma Tafanit dhe bashkëshortit e saj Nikolin Jaka. Edhe pse firmat e tyre po bëjnë kërdin me tenderat publik, duke përfituar me miliarda lek nga buxheti i shtetit, ato po rrezikojnë shëndetin e qytetarëve dhe të konsumatorëve. Alma Tafani është pronare vetme e kompanisë AGS SHPK, e cila ka fituar 2 tendera kohët e fundit për larjen e çarçafëve në QSUT. Për këto 2 tendera, Tafani ka marrë mbi 520 milion lek të vjetra, vetëm për 72 ditë punë. Pamjet e publikuara para pak ditësh nga disa media sociale treguan qartë se mjetet e kompanisë Zepa Natural merrnin në ngarkim çarçafët e palartë të QSUT-s. Zepa Natural është një tjetër kompani në pronësi të familjes Tafani Jaka. Kjo kompani dihet se ofron produkte ushqimore si qumësh, djath, kos dhe produkte të tjera bulmetore. Si është e mundur që një kompani që tregton produkte ushqimore kryen rolin edhe të transportuesit të çarçafëve të palara në QSUT, aq më tepër në një periudhë pandemie? Këto çarçaf duhet merren me mjetet e kompanisë AGS SHPK, që janë posaçërisht për lavanderi dhe jo me furgonat e ushqimit. Vizion Plus kontaktoi me drejtorin e AKU, Robert Lili, i cili tha se kjo është një shkelje e rëndë që rrezikon shëndetin e qytetarëve. Lili i konfirmoi se ditën e hënë AKU do të nisë një inspektim për këtë shkelje të rëndë. Si duket, kompania Zepa Natural nuk merr as pak parasysh sigurinë ushqimore dhe shëndetin e qytetarëve. Aty ku futet qumshti dhe kosi që konsumojmë çdo ditë, aty futen edhe çarçafët e ndotur të qendrës më të madhe spitalore në vend. Të gjitha hotelet private në Bregdet do të hapin javën tjetër nga e hëna plazhet e tyre, por duke zbatuar me rreptësi rregullat e higjienës. Gjatë një takimi me operatorët e fushës në Kavaj, ministri Blendi Klosi tregoi edhe hartën e zonave private dhe të atyre publike që do të funksionojnë gjatë gjithë këtij sezoni. Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi ishte në Kavaj ku takua me tur operatorët me të cilët diskutoi se si do të zhvillohet tashmë sezoni turistik pas vendimit për hapje të plazheve në 1 qershor. Ministri ka prezantuar një master plan ku vija bregdetare prej 400 kilometrash do të ndahet në zonë të gjelbër dhe të verdh. Duke ndarë në mënyrë të plot zonat cilat ne mendojmë se do të jenë zonat gjelbra, pra zona që do afrohen në mënyrë të qartë njerëzve të cilët nuk duan të shkojnë për zonat menaxhuara nga pikpamja e shezlloneve dhe çadrave, kurse zona e verdhë, që do të jetë zona e menaxhuar nga operatorët turistik, përsëri do të kërkohet që të ketë raportin e vjetshëm, pra 80% e afruar për biznes, pra e afruar e menaxhuar nga shezllonët dhe në këto zona 20% do të jetë zona publike. Sipas ministrit, ky ishte një vendim që në vetvete ka edhe rrezikun, por ishte i domosdoshëm për të shpëtuar sezonin turistik, ndërsa me ta diskutoi edhe masat që hotelierët duhet të ndjekin për të shmangur për hapjen e COVID-19. Strukturat hoteliere kanë mundësi të garantojnë higjienën, kanë mundësi të garantojnë masat për mbrojtjen nga mos infektimi më shumë qytetar, kanë të detyruar të respektojnë rregullat e sigurisë jetës në plazh, kanë detyruar të garantojnë vizimin e jo vetëm të tokë të rërës, por dhe të detit, dhe duhet të vizojnë detit, që mos kemi aksidente nga mjetet kundërshuse dhe në vazhdim. Një ditë më parë, Blendi Klosi ishte në Vlorë, ku në një takim me biznese dhe agjenci turistike, diskutoi mundësitë që edhe ky sezon veror të ketë sukses. Një aksident me pasojë vdekjen u regjistrua këtë të shtunë në aksin kombëtar Levan Tepelen. Ngjarja e rëndë ndodhi rreth orës 15 në afërsi të fshatit Kafaraj, ku një makinë tip Volkswagen që drejtohej nga një 36 vjeçar nga Saranda përplasi një 55 vjeçar i cili po udhëtonte me motociklet. Si pasojë e goditjes së fortë, humbi jetën në vend drejtuesi i motocikletës. Policia shoqëroi shoferin e makinës, i cili ka dhënë shpjegime mbi rrethanat e këtij aksidenti. Këto janë edhe pamjet që na sjell korrespondenti ynë. Partia Demokratike akuzoi sot kryeministrin Rama dhe kryebashkiakun e Tiranës Veliaj se po e mbushin qendrën e Tiranës me kulla shumkatëshe. Sipas opozitës, ndërtesa më e re me firmën e Ramës është në pronësi të një kompanie e cila nuk ka të ardhura për projekte të tilla. Erion Veliaj ka dalë para qytetarëve për të thënë që hotel Vjosa po prishej sepse këtu do të ndërtohej një stacion urbanësh modern.
Siç mund ta shikoni, këtu nuk kemi asnjë stacion modern urbanësh, por përkundrazi kemi themelet e një kulle që po ngrihet në shërbim të atyre që janë parat e drogës dhe parat e pista. Mirela Zeraliu është administratorja dhe pronarja e Ana SHPK, e cila rezulton që është një kompani që nuk ka më shumë se 100.000 euro fitime në ato që deklaron vetë në drejtorinë e tatimeve për 2 vjet e fundit. Atëhere, kjo kull këtu mbrapa nesh, me sipërfaqen që ka dhe me atë që përfaqëson, shkon diku tek 20 milion euro për të ndërtuar. Dhe më pas, me një transakcion shqitje, kjo kull i shkon vlera diku tek 60 milion euro. Qindra banor të disa fshatrave në Kuçovë protestuan sërish kundër ndërtimit të një hidrocentrale në zonën e tyre. Ata thanë se kjo vepër do të shkatrojë përfundimisht burimin natyror nga i cili vaditen në qindra hektar tokë. Banorët e fshatit Lumas në Kuçovë i rikthehen protestës duke kundërshtuar ndërtimin e ujësjellësi që është piketuar të ndërtohet në afërsi të burimit natyror. Me pankarta në duar larg duart nga Sineci, thirrjen e tyre ja kanë drejtuar bashkisë. Ata shprehen se janë të vendosur për të mos lejuar ngritjen e hecit. Me këta ne janë siguron jetë. Këta po duan që ta marrin, për ujtë pishëm gjoja. Ne s'mund t'i lem këta, hajdut që në hanë bukur. 500 metra për frymë kemi. Me këta do mjetojnë. Sipas tyre, devijimi i këtij burimi natyror do të lërë pa ujë 5 fshatra. Se dhe ne s'kemi se si jetojmë ne, jo se do më pasuri me këtë ujë, po vetëm do mbijetojmë, sepse toka tona pa ujë nuk bën asgjë. Po iku ky ujë këtu s'ka vjet. Në krah të banorëve ka qenë edhe ambientalisti Sazan Guri, i cili tha se do të grumbullohen të gjitha firmat e banorëve për të kërkuar shpalljen e këtij burimi si pasuri natyrore. Dhe ky burim ujë merret nga komandie caktuar me qëllime të mbrapshta, duke ja u tharë, duke ja marrë të gjithën dhe duke çuar për një nevojë tjetër që mund të jetë, akoma nuk dihet projekti i tillë, se janë hapat e para të matjeve apo të vllapërimit, dhe mund të jetë edhe për fabrikujë, mund të jetë edhe për hec. Bashkia e Kuçovës sqaroi se në zonë do të ndërtohet një ujësjellës që do të furnizojë 5 fshatra, ndërsa hidrocentrali është ende në fazën e projektimit. Uji i burimit të Sinecit përdoret për vaditjen e 1500 hektarëve tokë bujqësore. Një tërmet me magnitudë 3.6 i shkallës Richter goditi pas ditën e kësaj të shtunë juglindjen e vendit. Epiqendra e tërmetit, sipas Institutit të Gjeoshkencave, ishte në fshatin Libonik të Korçës me një thellësi prej 4.6 kilometrash. Lëkundjet sismike shkaktuan panik tek banorët, të cilët menjëherë dolën nga shtëpitë e tyre. Deri më tani nuk raportohet për dëme materiale. Një vit më parë, zona e juglindjes u godit nga një tjetër tërmet i fuqishëm, këtë radhë me magnitudë 5.3 ball, i cili shkaktoi shumë dëme. Dita e parë e aplikimeve online për subvencionet në bujqësi ka shënuar një fluks të lartë kërkesash. Fermerët pritet të përfitojnë nga fondi prej 743 milion lekësh, ndërkohë që prioritet do të kenë blegtorët. Prej ditës së premte, ka nisur kërkesat online për subvencionet në bujqësi për vitin 2020 përmes portalit i Albania. Ministri Bledi Cuci u bën thirrje fermerëve të aplikojnë deri në datën 19 qershor. Përfitues kësaj skeme, po ja kujtoj edhe një herë, radh parë janë fermerët që merren me blegtori, të cilët do të marrin mbështetje drejt për drejt nga skema kombëtare për tufën e matrikulluar apo për numër krerësh sipas numrit krerësh që kanë. Mbështetje kemi dhe për serat për ndryshimin e plasmasit. Dita parë ka qenë shumë e kënaqshme, ka pasur fluks shumë të madh aplikimesh. Do vazhdoj deri në datën 19, është e gjitha online. Ministri Cuci siguron gjithashtu se kjo ndihmë do të rrisë konkurrueshmërinë në treg. Gjithashtu, mbështetje do t'japim për certifikimin dhe për rritjen e konkurrueshmërisë, për certifikimin me Global Gap të produkteve bujqësore shqiptare, si një moment shumë i rëndësishëm për të kaluar në një stad tjetër në lidhje me çmimet e produkteve shqiptare në tregjet europiane. Dita e parë ka nisur me fluks të lartë aplikimesh nga fermerët. E gjithë procedura kryhet online me 0 dokumenta. Në skemën kombëtare 2020 të mbështetjes së fermerëve janë parashikuar 743.9 milion lekë dhe pritet të përfitojnë rreth 4.000 fermerë në të gjithë vendin.
Policia ka zbardhur skemën e përdorur nga trafikantët për të futur 195 kg kanabis në Greqi duke përdorur një kamion frigoriferik. Numri i personave të arrestuar ka shkuar në 4 tashmë, nga cilët 2 janë organizatorët, ndërsa në kërkim është edhe një i tretë. Pas shoqërimit të shoferit, policia siguroi të dhëna për trafikantët që kishin marrë lëndë narkotike dhe kishin fshehur atë në kamion. Kanabisi u gjet në makinën tipi Veko me drejtues Safet Vela, i cili tashmë ndodhet nën pranga. Një punëtor ndërtimi humbi jetën sot pasdite në mënyrë tragjike në qytetin e Vlorës. Viktima ende i pa identifikuar nga policia dyshohet se u godit nga skrepi, ndërsa ishte duke punuar në një kantier ndërtimi. Ngjarja e rëndë ndodhi rreth orës 16:20 në zonën e ujit të ftohtë. Ndërkohë policia ka shoqëruar drejtuesin e Vinçit, një 29 vjeçar nga Librazhdi, i cili po merret në pyetje në lidhje me sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Të dhënat e para ende të pa konfirmuara thonë se viktima, pra punëtori, është vetëm 17 vjeç. Lideri i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, i quan një sakrificë krijimin e qeverisë së re pas rrëzimit të Albin Kurtit. Ai tha sot se të drejtosh vendin në krizën e pandemisë nuk do të jetë as pak e lehtë. Vetëm 2 ditë pasi gjykata kushtetuese i dha dritën Jeshile Abdullahotit për formimin e qeverisë së re, kreu i Lidhjes Demokratike, Isa Mustafa, është në pritje të votimit të qeverisë që do të drejtohet nga kryeministri i ri. Me anë të një statusi në Facebook, Mustafa thekson se partia e tij po e merr drejtimin e vendit në një kohë të vështirë të shkaktuar nga Covid-19. Marrja e përgjegjësive në këtë kohë të pandemisë, të krizës ekonomike si pasojë e Covid-19, të krizës së marrëdhënieve me partnerët tanë strategjik, SBA dhe BE, nuk është e lehtë për LDK-n dhe as për qeverinë e ardhshme. Është një sakrificë për vendin dhe një përpjekje legjitime për të stabilizuar rrjetat politike dhe ekonomike me veprime demokratike. Lidhur me çështjen e dialogut, Mustafa thekson se pret arritjen e marrëveshjes përfundimtare me njohje reciproke me ndërmjetësimin e SBA-ve dhe Bashkimit Evropian. Duhet të arrijmë përfundimin e marrëveshjes me Serbinë për njohje reciproke, me ndërmjetësim të fuqishëm të SBA-s dhe BE-s, antarësimin në OKB dhe në NATO, njohjen nga vendet e BE-s që nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, liberalizimin e vizave dhe ecjen drejt antarësimit të BE-s. Këto synime legjitime nuk duhet jenë vetëm partijake, por të gjithë neve si qytetarë të Kosovës. Mustafa shprehet se gjykata kushtetuese në vendimin e saj nuk mbështeti as presidentin Hashim Thaçi e as interesin as një subjekti politik. Ardhja e stinës së verës ka angazhuar edhe shtëpitë e librit që të përgatisin titujt e rinj për lexuesit. Botimet e Living do të sjellin romane të zhanreve të ndryshme, por edhe krijimtari kushtuar sportit. Shtëpitë botuese ka nisur punën për të sjellë pranë lexuesve tituj të rinj për të kaluar ditët e nxehta të verës. Edhe këtë vit ata janë kujdesur për t'i ofruar publikut autor premtues të letërsisë bashkëkohore. Botimet Living kanë zgjedhur për të sjellë të gjitha gjinit nga romani, thrillerie e të tjerë për të përmbushur kërkesat e lexuesve. Do ta filloja me një libër të Skifter Kolliçit, Topi në pushtetin e tyre, në të cilën të gjithë lexuesit do të gjejnë kuriozitete të reja dhe të pazbuluara më parë të fillesave të futbollit shqiptar. Do doja të vijoja me librin Vjera, një libër i verdh për të gjitha dhuruesit e librave thriller, Bebe Made in France, Sekretet Pariziane të artit të prindërimit. Do të gjejnë të reja dhe vëzhgime nga vetë autorja të para në shoqërinë franceze. Tia librin Pachinko, një sag familjare e ardhur nga kultura koreane. Këtë vit duket se pandemia për disa nga botuesit ka ulur numrin e titujve të rinj për sezonin veror krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ne do të qarkullojmë një nga librat më të dashur të shumë brezave. Dhe ky është Decameroni, i plot si përkthim, i pa censuruar, me përkthimin autentik të Ali Hashorvës. Do të sjellim një libër të ri nga akademiku Recep Qosja. Në këtë rast, në rolin e shkrimtarit, ai do të sjellë një roman të ri të titulluar
të fshehtat e treguara, me dokumenta të vërteta, personazhe të vërtet, por dhe të sajuar. Midis autorëve më të dashur, të cilin ne botojmë rregullisht, është Harlan Coben. Këtë herë vim për lexuesit shqiptar me librin Mos u dorëzo. Botuesit janë skeptik nëse titujt e rinj do të mund të shkojnë tek lexuesit e tyre, pasi pandemia ka ndikuar në ekonomitë familjare të shqiptarëve. Këtu kemi përfunduar me lajmet qendrore. Faleminderit dhe miru takofshim.